ime, mirë se erdhe. Mirë mëngjes, mirë se u gjej. Faleminderit shumë. Ma herët puna pak shako me Naimen, qysh në takimin ton para se me u fut studio, po më tregon për fëmijët inteligent që instituti Atom ka vite të tona që kujdeset me imbledh këta fëmijë në far komunitete, me bu bashkë aty dhe me javëqit më pa ma shumë që atë inteligencen që e kanë. I thasha më i marrë dhe dhe onë, po që fatkecësht si ka minus të të mëllë dvjetë. Se, ka që du të një mini intervenim në mosh. Do të t'janë... Të qeftë kishim pranu. Unë të faktër me ardhë, ose veç me i po, qysh po reagojnë, ose qysh po funksionojnë. E, për ato a je i mirë të ardhë në kurde që da. Faleminderit. Cila është mosha adekuate që me qënë se jemi të mosha të diskutu që mund të bëjmë pjesë e institutet? Po, na thirën, kër e hapim, tipikisht targetojmë zonë si që janë në klasët 8 deri në klasën e 12, që i bie diku mosha rreth 13 vjeç deri 18 vjeç. Do më thanë 13 deri në 18 vjeç. Naime, të pësë kështu sinqerisht, a ka fëmijë që dinë befasojnë me inteligjencën që e kanë, mirë po që nuk e kanë vënë pa për shkak ndoshta të kushteve jetësore ose diçka e tillë? Patjetër që po, ajo është edhe njëra ndër qëllimet e Institutit Atomi. Patjetër që në Kosovë ka jashtëzakonisht fëmijë inteligjent, mirë po shumë shpesh ata për shkak rrethanave në cilat zhvillohen jo domosdo ju vim pa ato aftësi, për atë arsye edhe ekziston projekti Atomi që pikërisht identifikoj fëmijë të tillë, të cilët potencialisht mund të jetojnë edhe në zona rurale, mund të kenë kushte socioekonomike shumë të vështira e megjithatë mund të kenë aftësi të jashtëzakonshme, në mënyrë që na mandeti ju ofrojmë shërbime aktivitete të cilat gjithmonë janë funksion që atyre fëmijëve më janë mundsu që ata më ardhën pa edhe me qenë suksesshëm jetë. Apo mendojnë që instituti Atom, se për i rikthejmë pak historisë, është hapë në kohën e duhur, vendin e duhur, tek ky komuniteti duhur, për shkak që sinqerisht në shkolla ne e dim se si varion mësimi, kështu që aty ndoshta mundohen edhe kuadrot që janë të stabilizuara, që të mbajnë një farë lloj mesatare, mes nxënësave që jo ti mos shko, mos mëso shumë, ose e bujnë një farë stabilizimi me thonë kështu. Në fakt, mendoj që është i vënum si projekt, tani pse na ekzistojmë që 10 vite, dhe të kishte qenë ideale që praktikat tillat kishin ekzistu edhe ma herët, si kur në shumë shtetet tjera që ekzistojnë në botë, specifikisht edhe në Evropë, me që jemi pjesë asaj zone. E ceke një sen që është shumë i rëndësishëm që ka të bëj me trajtimin e këtyre fëmijëve në shkollimin e rregullt. Shkollat e rregullta na e dim që tipikisht janë të dizajnuar për të targetu mesatarët, për shkak se si numër, mesatarët janë më shumë, rrjedhimisht normalisht që është e domosdoshme që nevojat e shumicës të trajtohen më me prioritet, në thojza, themi. Për atë arsye edhe ekziston në Instituti Atomi, përkatësisht projekti Atomi, në mënyrë që këtyre fëmijëve po ashtu t'ju plotësohen nevojat e tyre akademike që jo domosdo plotësohen në shkollën e rregullt. Çfarë thirrje do të jetë kjo kur ka nis gjithçka apo po, ende s'është e hapur? Thirrjen e kemi hap me 1 tetor, do të jetë e hapur deri në fund këtij muaji. Biletallëshim zyre thash kemi qenë hapur deri në Halloween, kështu që në fund nëse kemi dikush që për çfarë do arsye edhe tallje vendos për Halloween me aplikuese me inteligjencë arzakonshme me qenë është edhe pak e frikshme në thojza, për shkak se ki aftësi shumë më shumë se sa të tjerët. Thirrja kemi qenë do të të hapur për një muaj. Tipikisht kemi rreth 1000 aplikime dhe zakonisht në fund mandej varësisht për rezultateve për zgjedhim top 50-60 më të mirët, për shkak se ne nuk bëjmë numër caktum, mirë po kriteri është ai që e përcakton sa në fund do të na mbesin. Do të patjetër që mund ndodh që edhe pse si janë 50, mund të jenë 60, mund të jenë 70. Numri nuk është i kufizuar, kriteri është ai që e definon kush do të përgjigjet ose jo. Tazëm, nëse aplikojnë 1000, gjithë do të testohen. Është e rëndësishme ndoshta me përmend për ata që vijnë nga qytete larg Prishtinës, që testimi në fazën e parë bëhet në 7 qendra kryesore. Do thotë ne do të vijmë në qytetet e juaja dhe do t'ju testojmë aty. Më pas varësisht prej rezultateve, dikush kalon në fazën e tretë direkt, dikush kalon në fazën e dytë, edhe në fund vetëm ata që mrinë rezultate 140 e sipër, që janë pikë standarde në testet të inteligjencës, që përkojnë me 0 top 4% e popullatës, bajagi rezultati rral, për zgjedhën si atomist edhe vazhdojnë me përfitu prej shërbimeve dhe aktiviteteve që janë të dedikume në funksion të përkrajës edhe mundësimi që ata me arritë potencialin e tyre. Çka kanë me zhvillu brenda kësaj periudhe të caktuar kohore? Sa do t'ju zgjasë kjo periudha e angazhimeve të këtyre? Po, ne kemi një thonjë që njëherë atomist, gjithmonë atomist. Më pas për zgjedhjes,
tipikisht ne fillojmë me disa aktivitete cilat janë grupore. Fillojmë kemi kampin veror, i cili më shumë na shërben me u rjetëzuar këta nxënësa, me u socializuar dhe kanë edhe aktivitete edukative cilat i targetojnë nevojat e tyre. Më pas e kemi programin e pasurimit, i cili gjatë çdo të shtunë për një vit plot, edhe në fund targetojmë secilin atomist me shërbime të veçanta në baza individuale. Ta zëm kemi shërbimin e këshillimit psikologjik për gjithë ata që mund kenë nevojë të diskutojmë për sfida e çështje me cilat ballafaqohen, kemi këshillimin për orientim karrierë, kemi ndërmjetësimin për bursa, edhe në parim, në momentin që dikush bëhet atomist, bëhet pjesë atomit, ne thjesht e konsiderojmë veten si pjesë të familjes tij në rrugtimin e tij drejt zhvillimit qoftë akademik, social e psikologjik. A ka raste që na ime keni mbet të fasionum me inteligencën ose me shfaqjen e aftësive të fëmijëve në institut? Definitivisht po. Tash faktor që na jemi mësu pak, për shkak se kush vazhdimisht punon me këtë grup, mandej fillon e çuditësh më pak. Mirë po, sidomos është e lezeshme me përmend ndoshta edhe atomistët junior që janë nxënësit që janë nën moshën e cekun për projekt, që aplikojnë tazëm kur janë 6 vjeç për me u identifiku, edhe ata të befasojnë më shumë të se janë tejet originale, ende nuk kanë hynë kornizat e sistemi që ndo njëherë dhe mund të ketë ndikime negative. Wow, shumë qef me qenë afërtyre, shumë disponim, shumë vullnet, ma ndejt jo apin edhe te për dashni, sepse ajo është e pa diskutushme me qenë rrëthume me një rrëth kash të mbël, kash inteligent, edhe shumë mirë që është instituti atomit që i identifikon në një farë forme këtë ajkë të shoqnis, se edhe direshtë më i me qujtë ashtë të përshkak që ata janë e ardhmja jonë, kjo fjalla tradicionale që është do e rrëthemi në për krejt po, po besoj që është e vërtet kësa jere. Pa tjetër që po, pa tjetër që po. Gjatë procesit, edhe njëherë po duhet rikthehem te kjo procesi angazhimit të tyre. Kanë me pas teste vazhdimisht, kanë aktivitete brenda programit ose diçka të tillë në ime? Po, si e përmenda, do të faza testimit është disa fazë. Tipikisht, nëse fillojmë tash, na identifikojmë atomistët rreth fundit muajit maj, do të thotë është një proces bukur i gjatë. Më pas, më njëherë gjatë verës e kanë kampin veror për 2 javë. Tipikisht kampin e mbajmë një javë në Kosovë, një javë në Shqipëri, ka aktivitete edukative, sociorekreative, aktive, takime me mysafire, me ftyra të njohura për publikun, më pas e kanë programin e pasurimit, që është një kurs, janë kurse të avancuara, cilat këta fëmijë zgjedhin, ta zëmdon me mësu gjenetik, mirë po gjenetik nuk ofrohet në shkollë, atëherë ndjek gjenetikën në kuadër të shkollës plus këtij programit pasurimit, i cili zgjat për një vit. Më pas e kanë brain camp, që është kampi i neuroshkencës që tipikisht e mbajnë gjatë pushimit pranveror, me studiuse dhe persona cilët janë prej University College London, fal iniciativës së Exona Morinës, e cila është antare e bordit dhe njëkohësisht përkrase e projektit Atomi. Edhe mandej targetojmë atomistët në baza individuale, ofrojmë këshillim psikologjik, këshillim për orientim karrierë, ndërmjetësim për bursa, qoftë brenda ose jashtë vendit, asistencë në aplikim në kuadër të aplikimeve tyre për shkollim, qoftë në shkollimin e mesëm ose matutje, edhe shërbime të tjera të lloj-llojshme, mentorim prej profesionistëve. Kemi mandej bibliotekën me tituj të avancuar dhe përditësum që në cilat kanë atomistët qasje, po ashtu kemi takime me profesionistë të ndryshëm, vizita studimore në laboratore, kompani, institucione. Dhe të thëtë ideja është që në qëfëse këta fëmi një farë forme janë të diskriminum prej edukimit regull, për shkak se shkojnë në shkollë dhe në shkollë jo do mësdo dita aty në është e përmbushëm, për shkak se nuk mësojnë, fare pak mësojnë gjëra të reja, që ato cilat ju mungojnë në shkollë me ardhe dhe një farë forme me i marë për mes projektit Atomi. Edhe një rikujtim për krejt ata që po na shohin, nëse veç i dinë aftësitë ose fëmijët nëse na ndëgjojnë, sepse 13 deri në 18 vjet po besoj që janë gojë të gatshëm të vendosin edhe vet, pse jo me u bë pjesë e institutit Atom, veç do të përfitojnë, s'do të humbin asgjë, kështu që do të jetë shtesë një aktivitet jetësor që do të zhvilloj. Çka do të kisha do është me cek, është që në fakt shumë shpesh ekzistojnë stereotipe për këta fëmijë, në sensin që janë vetëm ata që kanë nota 5 ose janë
mend shumë të mirë në shkollë, ajo ju do më zdojshë të vërtet, prandaj unë i inkurajoj gjithë ata ose ato cilët pavarësisht rezultateve tyre mendojnë që janë me inteligjencë arzakonshme ose në qose je adoleshent dhe mendojnë që e ke një shoqe, një shok që është i tillë dhe pse ai nuk mendon, nominimi është i mundur prej gjitha palëve. Ta zëm një prind nëse fëmiu i tij mendon që është i tillë mundet me e nominu. Një mësimdhënës i cili mendon që ka një nxënës të tillë mundet me e nominu, edhe patjetër që ekziston edhe vet nominimi për krejt ata të cilët kanë bindje që janë me inteligjencë arzakonshme. Faleminderit shumë, Naime. Faleminderit juve për ftesën. Gnaci që të patëm këto, urojmë që t'ju shkojmë bare edhe ky projekt. Faleminderit shumë. Gnaci.